Oxford Economics parashikon një rritje të ndjeshme të turizmit global për vitin 2026 me SBA-n, Spanjën, Italinë, Turqinë, Greqinë, Francën, Kinën, Shqipërinë dhe Gjermaninë që pritet të kryesojnë listën e destinacioneve më të vizituara. Kjo rritje e fortë nxjerret nga një kombinim faktorësh, përfshirjen më këmbjen pas pandemisë, rritjen e të ardhurave të disponueshme dhe kërkesën në rritje për përvoja të larmishme udhëtimi. Viti 2026 pritet të shënojë një numër rekord vizitorësh ndërkombëtar, duke u kthyer në një vit vendimtar për industrinë globale të udhëtimit. Në këtë rritje, Shqipëria, Malta dhe Malizi renditen ndër vendet që po bëjnë hapa të rëndësishëm përpara. Shqipëria ka shënuar një përmirësim të dukshëm, duke u ngjitur nga vendi 67 në vitin 2010 në vendin e 36 në vitin 2026. Çmimet e përballueshme, përmirësimi i lidhjeve ajrore dhe politikat e favorshme të hyrjes kanë kontribuar ndjeshëm në këtë trajektore pozitive. Vetëm gjatë 11 muajve të parë të vitit në Shqipëri kanë hyrë rreth 11.7 milion shtetas të huaj. Kjo shifër tregon një intensitet të lartë lëvizjesh dhe në kërkesë të qëndrueshme për destinacionin Shqipëri, me një rritje prej 6.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2024. Po ashtu edhe në qëndrimet në vend, veçanërisht gjatë muajorit të dytë të vitit, ka shënuar rritje të lartë krahasuar me shumë shtete të tjera. Sipas raportit të fundit të Oxford Economics dhe Global Key Themes 2026, bërritja ndërkombëtare në nivel global pritet të rriten me 8% në vitin 2026, krahasuar me 5% në vitin 2025. Europa pritet të regjistrojë një normë rritjeje prej 6% nga 5% një vit më parë, dhe pse rritja globale e PBB-s parashikohet të ngadalësohet në 2.7% nga 2.9%. Pavarësisht këtyre sfidave ekonomike, kërkesa për udhëtimet pritet të mbetet e fortë. Faktorët kryesorë përfshin përmirësimin e besimit të udhëtarëve, ringjalljen e udhëtimeve dalëse nga Kina dhe rimëkëmbjen e vazhdueshme të lindjes së mesme. Europa Jugore, veçanërisht rajoni Mesdheut, po konsolidon pozicionin e saj si një nga qendrat dominuese globale të turizmit. Gjithashtu roli i inteligjencës artificiale në formësimin e së ardhmes së udhëtimeve po bëhet gjithnjë më i rëndësishëm. AI tashmë është një mjet kyç për kërkimin e ofertave dhe personalizimin e përvojave të udhëtimeve, veçanërisht për brezat e rinj. Gjenerata Z dhe millennials po i përdorin mjetet e inteligjencës artificiale për planifikimin e udhëtimeve me një ritëm mbi 3 herë më të lartë krahasuar me brezat më të vjetër.